Lëngu të qudi bërës i përmendur dhe në librat e shenjt, dhe ti të shëruese të ullimve përmende dhe në librat e shenjt që quhen lisi jetës, por njerëzit ende nuk janë të vetë për fuqit shëruese të gjetheve të ullimve që përdoren prej plot 3500 vjetësh, dhe e ekstrakteve të gjethe së ullimve, forcojnë imunitetin. Parandalojnë së mundjet virusale, letësojnë dhimbjet në fytë, sinuset dhe inflamacionet e mushkrive. Shëron artritin, psoriasmën, lodhjen kronike dhe ftohjen. Ndikon kundër baktereve dhe kërpudhave, parandalon osteoporozën, ndihmon në humbjen e peshë, ruan shëndetin mendor. Përbërsit për çajin shërues nga gjethet e ullinjve: 15 deri në 20 gjethet të tharat të 2 deri në 3 dl ujë. Përgatitja, gjethet e ullinve i vendosni në ujnë e vluar dhe i zjeni për 10 minuta. Pas kësaj, hiqeni i ujnë nga zjari dhe e lini të ftohet për 15 minuta. Si pas dëshirës, shtojnë i lëng limoni dhe mjalt për ta mbëlsuar. Mund të apërdorni këtë pije në formën e qaj 3 erë në ditë.